Një vit pas ndarjes nga vajza e Josefina Topallit, Luis Helli bën deklaraton shokuese. Një vit më parë ka qarkulluar me shpejtësi lajmi se Luis Helli dhe vajza e Josefina Topallit, Megi, i kishin dhënë fund lidhjes së tyre disa vjeçare. Thashë themet nisën nga fakti se çifti nuk ishin parë më bashkë dhe njëri tjetrin e kishin fshirë nga rrjetet sociale. Lajmi ndarjes u konfirmua më vonë dhe nga vetë këngëtari në intervistat ku ka qenë i ftuar. Megjithatë, jeta e tyre private ende vazhdon të ketë interes dhe së fundmi, vëmendjen e ka tërhequr një deklaratë papritur nga ana e Luisit. Të gjesh një femër të sinqertë sot është njësoj sikur të gjesh wifi në Gjirokastër pa password, shkruan këngëtari në foton e publikuar në Facebook, por pa bërë të ditur se kujt i dedikohet ky status.